Përshëndetje. Do më jepni përgjigjen më të sinqertë që keni dhënë jetën tuaj, ju lutem. Sa lekë ke dhënë për të bërë deputet? Lutem një përgjigje, mos bëni kështu tani, ju lutem. Keni dhënë lek apo euro? Sa lekë keni dhënë për të bërë deputet? Keni dhënë lek apo euro? Po do. Nëna lutet populli për të bërë deputet. Ju lutet. Përshëndetje. Do më jepni përgjigjen më të sinqertë që keni dhënë në jetën tuaj. Sa lekë keni dhënë për të bërë deputet? Kam dhënë 7000 vota Partisë Socialiste, por jam penduar sepse Rama ka gënjur, ka mashtruar dhe i ka futur burg bashkëpunëtorët e tij, si zoti Çuko, si zoti Ndoka, e të gjithë merat ashtu dhe kriminalet që punuan për të, të cilët sot janë burg. Shumë faleminderit. Ditën e mirë. Përshëndetje. Do më jepni përgjigjen më të sinqertë që keni dhënë ndonjëherë në jetën tuaj? Sa lekë keni dhënë për të bërë deputet? Gjithmonë i kam bërë të sinqerta dhe i kam thënë shumë të sinqert. Tani këtë më të sinqertë, sa lekë ke dhënë për të bërë deputet? Asnjëherë në jetën time. Asnjë forë, as shtrenjta, ke prona? Nuk e di nga e merrni këtë informacion. Ke thënë euro? S'kan lind burra. Ti afrohen. Faleminderit. Faleminderit. Sa lekë keni dhënë për të bërë deputet? Dua përgjigje me. Përshëndetje, thurë rrasi jeni çdo kënd. Ja shkoj aty Qerosit. Shkoj Qerosit. Do të thonë jo vetëm të rinj, të gjithë. Jo, jo, qirë. Shkoj aty Qerosit, Qerosit aty, shipe. Përshëndetje. Do më jepni pak përgjigjen më të sinqertë që keni dhënë ndonjëherë. Sa lekë keni dhënë për të bërë deputet? As 100 darkë. Keni dhënë euro? Ne s'kemi lekë, nga do kemi euro. Kështu që nuk kemi dhënë asgjë. Thjesht kemi pranuar votën e popullit tonë. Shumë faleminderit. Përgjigjen e ken majt gojës. Okay. Mos harro vetëm që ti jesh koncize dhe mos u emocionon gjatë okay. momentit që edhe të provokojnë ata, okay? Duhet dalësh ti fillimtar. Përshëndetje. Do më jepni përgjigjen më të sinqertë që ke dhënë ndonjëherë. Sa lekë ke dhënë për të bërë deputete? Asnjë lekë. Po këtë çantën me çfarë lekësh e ke bler? Me lekë të pagës, nuk kam ditë punë. Përshëndetje, ju lutem të ndaloni pak për mua, të më japësh përgjigjen për Top Talent, jam konkurs. Më japësh përgjigjen më të sinqertë që ke dhënë ndonjëherë, sa lekë ke dhënë për të bërë deputet? Të lutem, a ka mundësi mos tallini? Nuk po talli, më është pyetja. Pra çan këtu budalliqe. Sa lekë ke dhënë për të bërë deputet? Pyetja është shumë koncize. Kush ju ka thënë ta bëni këtë pyetje? E kemi menduar vetë. Sa deputet njihni ju që kanë dhënë lekë për të bërë deputet? Unë po ju pyes ju personalisht, sa lekë keni dhënë ju personalisht për të bërë deputet? Në këtë pyetje është turp. Nuk e pranoni. Është turp. Pra. Nuk pranon çon. Si mund të japun lekë për të bërë deputet? Më shumë gatron. Kështu a mendon ju? Ah, oh, shumë faleminderit. Përshëndetje. Ju lutem do më jepni përgjigjen më sinqertë që keni dhënë ndonjëherë, sa lekë keni dhënë për të bërë deputet? Sa lekë kam dhënë për të bërë deputet? Asnjë lekë. Thjesht, kam bërë fushat, kam marrë votat dhe kam marrë deputet. Do më thënë ke dhënë euro? Jo, as euro as lek. Po ndo një orë të shtrejnë të kekë shu? Jo, të thjesht fare, nuk jam se kujtim gjuzi. Falim derë. Përshëndetje, do më jepë një përgjigjen më të sinqerë që keni dhënë ndo njerë njëtën tuaj, sa lek keni dhënë për të bërë deputete? Absolutisht, as një kokoleku. Po ti ke qenë parukjerë, si ka mund si që u bërë deputete? E ke pa si vinti me gabim. Falim derë. Përshëndetje, do më jepni përgjigjen më të sinqertë që keni dhënë ndonjëherë në jetën tuaj, sa lekë ke dhënë për të bërë deputet? Zero. Ke dhënë euro? Zero, zero. Po kështu këto ora ti ke të shtrenjta, ke prona, ke makina? Jo, orë s'ka. Mi mbrëmë mami se keni ardhur në të shfaqje. Fantastike. Një, dashuri. E dyta. E dyta, gabimi vogël kur ai të dha mundsinë që Maliqi, zoti Maliqi që tha 7000 euro. Jo, ai tha morën pa vota, tha po ai futi në bukë shokët, aty do të kishte më shumë gasmim. Ti ti kishe mshuar më shumë asaj gjithë që tha ai, domethënë ta kishte vazhduar jo vetëm ke lekët që ke paguar për të bërë deputet. Më pëlqen që Paloma të ka gati ngjitur. Mua kjo s'më pëlqen. Nuk e di ç'do mendojnë kolegët, por kjo ka qenë gjëja më e mirë që ke bërë gjatë gjithë kësaj gjithë seratave të Top Talentit. Jeshile me të dyja tuat. Unë pajtohen me gjithë sa tha Salsano, që është më e mira nga gjitha të çfarë ke realizuar deri tani. Pajtohem.
por mendoj që ndihma e Palomës ishte vendimtare. Absolutisht. Paloma po të rinë gjithash. Do më dhonë, tu e shikoj si një loj diferencimi për të cilin nuk do t'isha e sigur si do t'isha ti vetëm për balë tyre. Pa gjitha të motivimin dhe nëzitjen që t'jep të Paloma. Unë realisht kam suar shumë nga Paloma, dhe gjithësësi, si do që të shkoj sonte, unë kam experience më shumë. Pikërisht dhe mund t'jesh një nga propozimet e pare që kushdo këtu brënda në Top Channel, në qo se do të m'pyese, apo unë, brënda emisionit i nftes në 5, do t'kisha mundësi për një gazetare t'il, besoj që je një nga këto opcione. Shumë të mira, por jo për një kontrat të sigur të sonte me Top Channel. Esther, unë kam vetëm një pyetje. Pyetjen e ke tënden, apo ta tha Paloma dhe këtë? Mendime dhe Palomas. Nuk të votoj. Shive, unë nuk e kam problemin të këpytja. Aty të përgjit... Se ishte shumë e bukur, ishte shumë. Jo, dakor, Lona. Nuk e kam problemin të këpytja. Mirë, po mund ka jam përgjit të si autore, do më thënë ke e trajnon ti. Të këpërgjigjet jo e jo, se kur bëjmë si... Si kur zdin ca deputet që edhe i lynë me boj, si kur se ka një denë që... Se si trafikohet vota dhe... Blerja e mandatit, pasaj kjo është qesharake. Po puna vetë, letë dalin është. Ajo që mua më bëmë për shtybje dhe ty është determinanca, vendosmëria për ti shkuar gjërave ashtu si gjdo dojë, edhe pse në njëherë i ti i dhe përgjysëma. Por nga ana tjetër, ishe shumë argëtuse, ne qeshëm e këtë gjënë. Po, po. Të pëtën, misioni jotë është i definuar. Qëve, unë mund t'jap një shile, por unë kam një kunder propozim nga ana tjetër. A do ti me bo radio? Po, do më pëlqente shumë. Në bas dy dite shumë dhe Elona do të telefonoj. Ik, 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 e të shioje! Suksese!